Unë nuk dua të flas njërë për pjesën që thonë që Dea ishte lojtare, është në finale për shkak të fatit që ka pasur, ose lojtarët e fort kanë dalë gjatë. Nuk është e vërtet, po të ishim lojtarët fort, ne që jemi këtu, do ishim akoma brënda në shtëpi. Nuk kemi lojtarët fort, prandaj kemi dalë. Dea është lojtare e fort, prandaj është në finale dhe është finaliste. Nuk e kuptoj këtë. Po kam qënë, edhe kam qënë për balë Deas. Unë personalisht kam dalë për balë Deas. Dea më ka eliminuar. Pse? Sepse është lojtare. O nominimi vetëm ai ka qënë Dea. Nuk ka pasur tjetër. Nominimi të tjera, ku Deas ka qënë gjithë shpia. Është zgjedhje. Nuk është fat Dea. Është zgjedhje që ka për publiku. Publiku do të Deas, dhe përse unë. Që do të thotë që ajo është lojtare më mirë se sa unë. Sigurisht, nuk ishte e fortë për balë Deas, edhe dole. Dea. Që do thotë që Dea ka arritur deri atje ku është, sepse është lojtare e fortë në mënyrën e saj. Atë ishte Dea, nuk ka nevojë që të jemi harbut, që të kërcënojmë, që të bërtasim, që të bëjmë vetëm sherre, që të quhemi lojtarë të fortë. Dea, lojtare aq e fortë sa për të qenë fituese? Patjetër. Patjetër, është shembulli më i mirë. Në cilin moment dhe në cilin javë ke menduar Dea si finaliste? Për mendimin tim, Dea ka çdo tip pozitiv që duhet ketë një fitues. Ka durim, ka argument, ditë bëj lojë. Ronaldo, kur të kemë emision, do të ftoj sërish, mos kime rak, se di ku e kemë blefin, nga që s'ka marrë në emision. Prandaj, aty e kemë blefin. Mos kime rak fare. Do të ftojnë shumë shpetë nga që profesionale. Zoti Bujar, një komend të fundit për lojën e Deas, se duhet amë shumë. Shuko, se folas jarë bëjmë dhe ne, folim shumë pak, se nuk të langë ta. Fatkesish këto janë antifozeri që kryon Big Brother, edhe konfliktet edhe gjithë inatet që mbartë nga mrapa. Në qofë që thua shumë fjallës, do të thotë se flet drejt, mund të vlasësht dhe pak dhe drejt. Po ti e bëre këtë, kështë ti t'jesh i qetë për përfajsimin që i bëre vajzës të ndë, ti ke folur pak dhe sa. Shuko, unë jam i qetë me përfajsimin që ka bërë vajza ime aty. Shumica e njerëzve që flasin, me ndoj dhe problemi televizorit që ka zonja në kraktu, e ndjekin Big Brotherin nga postimet dhe nga TikToku. Dhe nuk e shofin. Kam qenë unë ajo që kam kundërshtuar. Atëre duhet të kesh, më fal, atëre duhet të kesh një problem me shikimin. Ose duhet të kesh një problem me gjykimin. Se nuk ka mundësi. Dea ka luftuar, mua vjen gjuna dhe për mendimin që shpreh Ronaldo. Për çfarë ti do të mbrojtja Amosit? Për shembull në atë moment unë kam dashur Dean deri në atë moment.